Mirëdita të gjithëve atyre në seancën e sotme publike, kemi në shqyrtim tre çështje në rendite. Projekt vendimi për dhënien e mandatit kryetarit bashkisë Dibër pas zgjedhjeve për kryetar të bashkisë datës 6 mars. Projekt vendimi për dhënien e mandatit kryetarit bashkisë Vordi, projekt vendimi për dhënien e mandatit kryetarit bashkisë Rrogozhim. Atëherë fillojmë me pikën e parë të renditës, me projekt vendimi për dhënien e mandatit kryetarit bashkisë Dibër. Numër 30 presidentit për saktimin e datës së zgjedhjeve të pjesme vendore për kryetar bashkie në disa njësi të qeverisë vendore, në datën 6 mars 2022 në bashkinë Dibër zhvillohen zgjedhjet e pjesme për kryetar bashkie. Në referim për saktimin e rendit 2.18 të kodit zgjedhor, komisioni që ndonjë zgjedhje shpallë me vendim rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve në këtë zonë zgjedhore. Bazuani në 166.1 të kodit zgjedhor, kryetar bashkie zgjedh kandidatin që fiton numrin më të madh të votave të vlefshme të zgjedhësve që kanë votuar në njësinë vendore përkatëse. Bazuar në 33 kodit zgjedhor, shkronja G, Komisioni i Administrimit të Zonës Zgjedhore nr. 19, me vendim në 111 datë 7/3/2022, ka shpallur fitues për zgjedhje pjesme për kryetar bashkie të bashkisë Dibër, Zoti Rahman Petrit Spahiu, propozuar nga subjekti zgjedhor Partia Socialiste e Shqipërisë. Bashkë ju keni një projekt vendimi për shqyrtimin e miratim si e dokumentacionin përkatës. Faleminderit. Tani në relacion do të ishim më të rëndësishme disa të dhëna që kanë të bëjnë me faktin, nëse që nëra apo tabelat e rezultateve janë në shkruar nga të gjithë antarët. Nuk ka nuk ka vërejtje janë të gjithë antarët, nuk ka vërejtje, nuk ka vot kundër. E njëjta situatë edhe për është e dy për tabelat e rezultateve për çdo qendër votimi. Edhe nga verifikimi i rezultatit të çdo qendër votimi me tabelën përmbledhëse, nuk kemi në i ka diferencë. Mos përputhje, nuk ka diferencë. Mirë. Fajsus partive? Kemi? Nuk kemi. Mirë, atëre, bazuar në njënin 2.18 shkronja B, njënin 19.1 shkronja I, dhe pika 2 dhe 33 shkronja G, dhe njënin 166 të kodit zgjedhor të Republikës Shqipërisë, vendosë dënjën e mandatit kryetarit bashkisë Dibër, Qarku Dibër, Zotit Rahim Petrit Spahiu, të propozuar nga Partia Socialiste e Shqipërisë për zgjedhjet e pjesme për kryetarit bashkisë datës 6 mars 2022. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe publikohet në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim brenda 24 orëve në KAS. Vazhdojmë me pikën tjetër të rendit ditës. Numër 30 presidentit të Republikës për saktimin e datës zgjedhjeve të pjesme vendore për kryetar bashkie në disa njësi të qeverisë vendore, në datën 6 mars 2022 në bashkinë Vorë zhvillohen zgjedhjet e pjesme për kryetar bashkie. Në referim të nenit 2.18 shkronja B të kodit zgjedhor, komisioni që ndonjë zgjedhje shpallën me vendim rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve në këtë zonë zgjedhore. Bazuar në 166.1 të kodit zgjedhor, kryetar bashkie zgjedh kandidati që fiton numrin më të madh të votave të vlefshme të zgjedhjeve që kanë votuar në njësi vendore përkatëse. Referuar në 33 shkronja G e kodit zgjedhor, komisioni i zonës administrimi zgjedhor nr. 26 me vendimin nr. 176 datë 7/3/2022 ka shpallur fitues për zgjedhje pjesme për kryetar bashkie në bashkinë Vorë zoti Blerim Rustem Shera, propozuar nga subjekte politik Partia Socialiste. Vendimi i KZZ-s është marrë nga 7 anëtarë të nënshkruar. Gjithashtu nga krahasimi tabelave të përfshira në vendimin e KZZ-s me tabelat përmbledhëse të plotësuar nga grupi i numërimit, nuk rezultoi diferenca, kështu që projekti vendimi është paraqitur për shqyrtimin e miratit. Faleminderit. Fajsues të partive? Nuk kemi. Atëherë bazuar në nenet 2.18 shkronja B, 19.1 shkronja I dhe 2.33 shkronja G dhe neni 166 të kodit zgjedhor vendosë dënjën e mandatit kryetarit bashkisë Vorë Qarku Tiranë zotit Blerim Rustem Shera, propozuar nga Partia Socialiste e Shqipërisë. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe publikohet në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim brenda 24 orëve nga dita e shpalljes së këtij vendimi në KAS. Vazhdojmë me pikën e tretë. Në datën 6 mars 2022 në bashkinë Rrogozhim zhvillohen zgjedhjet e pjesme për kryetar bashkie. Në referim të përcaktimit të nenit 2.18 shkronja B të kodit zgjedhor, komisioni qendror zgjedhjeve shpall me vendim rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve në këtë zonë zgjedhore.
bazuar në 166 pika 1 të kodit zgjedhor, kryetar bashkie, zgjidhet kandidati që fiton numrin më të madh të votave të dëshme të zgjedhësve që kanë votuar në njësim vendore për katse. Bazuar në 33 pika shkronja G të kodit zgjedhor, Komisioni i Zonës Administrimi Zgjedhor numër 23 me vendimin numër 232 datë 7/3/2022 ka shpallur fitues për zgjedhjet e pjesme për kryetar bashkie të bashkisë Rogozhin, Zotin Edison Selman Memolla, propozuar nga Partia Socialiste. Vendimi i zgjedhjes është nënshkruar nga shtatë anëtarët e tij dhe nga krahasimi i tabelave për mbledhjes së rezultateve në vendimin numër 232 me tabelat e plotësuara nga grupi numri për çdo qendër votimi nuk rezultojnë diferenca. Bashkëlidhur kemi për vendimin për shqytimin e mandatit. Faleminderit. Faleminderit profesor Spartive, nuk kemi diskutime, atëherë bazuar në 2.8 shkronja B, 19.1 shkronja I dhe pika 2 dhe 33 shkronja G dhe 166 kodit zgjedhor të Republikës Shqipërisë vendos dhënien e mandatit kryetarit bashkisë Rogozhin qarkut Tiranë zotit Edison Selman Memolla propozuar nga Partia Socialiste e Shqipërisë. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe publikohet në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim brenda 24 orëve nga dita e shpalljes së këtij vendimi në KAS. Mirë, çështje të tjera në arenën e ditës nuk kemi. Për tre bashkitë të tjera apo bëhet verifikimi nga administrata e KQZ-s për të bërë në çështë janë përfshirë apo jo të gjitha qendrat e votimit, rezultatet e qendrave të votimit. Faleminderit. Mirë, faleminderit. Seanca mbyllet. Mundësia dhe kam mbaruar tashmë procesin zgjedhor pavarësisht tabelave që nuk janë për tre çështje të tjera. Të doja që të falenderoja juve si komisioner sektorori zgjedhjeve, të gjithë KQZ-n për punën e palodhur për arritjen e bërjes së mundur dhe pa probleme të këtij procesi zgjedhor, që ka qenë të themi intensiv për shkak të kohës së shkurtër për të cilën për në cilën janë zhvilluar këto zgjedhje, po do më jepni mundësinë dhe të falenderoj mbështetësit e koalicionit Shtëpia e Lirisë, të cilët me mund shumë të madh kanë dhënë kontributin e tyre, po të gjithë personat e tjerë që janë marrë me organizimin e procesit. Ju falenderoj gjithëve. Faleminderit juve për gjithë angazhimin në përputhje me parashikimet e kodit dhe gjithë subjekteve zgjedhore të cilët kodi ngarkoi me përgjegjësinë e ka ngarkuar me përgjegjësinë administrimit të këtij procesi zgjedhor. Faleminderit dhe ditë të mbarë.